kur u çova të njësë mënë, me shku të pëllice, këm posë koma, dura, së të mësë, a i më abon i komë njësë për u dhe së pëtë me nëzër probleme kësë sana, më një abon a ju të qysh. A i këtë ilu me topë? Së është e vërtetë. Mi e ke do me thonë sa që s'pe, s'ko ke shashe lëndu, më që s'pe zirë me që policina, po? Po. Zia, mi e ka, zia për gjim. Ashtu? Qaj ko t'u bo atë ditë kër ka ndodhë aksidenti? Atë ditë kër ka ndodhë aksidenti, i më konë qëtë të nejtë me të shuk, edhe të e ka lu rrugën që këne, ajo orë pak si shpejt me kërë. Okej. Okay. Edhe i më ka rrugë, kër më ka rrugë, u shku një 3-4 metra ma pushë, s'ka mujtë me nëllë kjerë. Qëtë ka ndodhë ma, kërështë, apo? Po. Okej. Edhe këtë... Që shaja është 40? Shaja është 40, a i prafërsis ka 60. 60? Edhe këtë shaja që do të më nëllë? Po. Që ishtë do shte për... Edhe se ka nëllë këtë veç. Okej, edhe t'ka rogë këtë. Po. Ti, a i në polici, polici për dhëtë, a vë njësë i rasi për t'ka morë në pytje, për dhëtë që te me hez edhe e konë mas një topit të nga. A e këtë ilu me top? Së është e vërtet. A i djali për në thot që s'ka thambre të polici që o për plas? Nuk e këtë ilu me top. Po, ti e këtë e kalu, vishë të e kalu rrugën. A e këtë nga i të anajsen? Jo. Jo. A i personi kërë të ka aksidentu? A të kalon me prit këto? Më kalon me prit 30 minuta. 30 minuta. Edhe kur më ka qu në shpe, nuk më ka frute në shpe, më kalon një kilometr largë. Okay. Më qisë rrugës me hapë. A të ka thonë aje, mësë me hapë rasa në polici, mësë me ka zu që të keni bë aksidenta? Normalisht, kërë shënë të mjeko, dhe të me dhirë policin. A i më abon i komë një speru dhe në së pëtë me nëzër probleme kësë sana, në abon a ju të qyshë dhe kërë shëtë mjeko, po. Një dhe mjeko tha, dhe të me thirë policin, tjetër dhe tha s'ko ke i lëndu në shumë s'pë morën para zyrë. Mi e ke do me thonë sa që s'pë, s'ko ke shashe lëndu në shumë s'pë zirë me që policin, apo? Po. Okej. Okay. Kër i e shku të polici, që i ke thonë policit saksesht të? Qa të regua që sa shti. Po, që e konë të lujtë? Po, që e konë të lujtë, nga rrugë, edhe për mi e kanë shumë. Okej. Okay. A e ke në shku të najsen kër këtë në deklaratën polici, atë ka dhonë të në polici me në shku najsen? Jo. Jo, kur që, ha? Okej. Okay. A ke pas lëndime ose dhimbje të trupit mas aty në ditëve? Kër u qovat njësë mënë, me shku të pëllice, këm pas koma, dura, së të mas, nuk është që të koma së në livret qamë. A të vetën e se në pëllici përshito, apo të ndikon e se që është që shkja? Po, vetë. A u silë mirë pëllici me ty në kur ka marë pytje? U silë mirë dhe risa fulli marë tonë. Zia, mi e kja, zia për gjim. Ashtu? Prisha rëndësi ju, nuk është. Në e përgjes i, kështu që këmë thësë këtu? Zakonisht atë aparatën, se dhe rinë kërë dhe në fundu. Po, a? Oke, okay, e rëndësia dhe nësa punën? Prisha rëndësi sot i su konë në kusë, është në vizita sistematike. Në vizita në për shkullo. Ajo dhe i të fonën, fonën është në vizita, e prej të mortës ka një vazhdo në oronë. Jam pranqandrës se misis familjarë në Ajvali, ku punon doktoresha Remzie, e cila ka kontrolu e gjionit si se nësa përën dishet. Por, doktoresha nuk qenë ka këtu, ko kanë disa vizita sistematike nga për shkolla me dëmek. Remzie, të martën, a?